Përshëndetje doktor Agron, mirë se keni ardhur në studion e RQK TV Londër. Përshëndetje edhe juve, vjen shumë mirë. Ju si mjek i familjes, patjetër në këtë periudhë pandemie keni mësuar shumë në lidhje me përballjen me COVID-19. Në realitetin e përditshëm mjekësor, cilat janë rastet më të rënda që ju është dashur të përballeni, duke marrë në konsiderat sidomos grup moshën e tretë? Po, si që unë punoj edhe si mjek familjar, po edhe jam edhe mjek i emergjencës ku edhe ndodhëm tani, kështu që më ka ra në dy fronte të takohem me këtë pandemi edhe pasojat e pandemisë. Fatkesisht i ka godit më së shumti edhe më së keqi moshat e shtyra për shumë arsye praktike. Njëna prej tyre ose moshat e shtyra kur janë diagnostifikuar me COVID-19 ose COVID virusin që quen tani, kanë qenë të izoluar prej familjes, prej të afrëmëve të vetë, sepse nuk ka qenë e lejuar të shkojnë, të vizitojnë, përveç nëse në mënyrë suksesshme është mjeku, apo edhe ka vdek pacienti, edhe në të cilat raste edhe pas vdekjes, ka qenë një procedurë shumë e rëndë dhe shumë e përpiluar deri në detalj se si mund të mirët kufoma dhe të varrosët. Kjo i ka afektu shumë atë për disa kultura, sepse të gjitha kulturat në botë nuk janë të njëjtë, nuk e përballojnë njëjtë vdekjen ose ceremoninë e vdekjes, dhe mund të them se sidomos kulturat indo-evropiane kanë qenë për shtepërmi të goditura, sepse si që dini ju vetë për shembull dhe në Shqipëri dhe në Kosovë, por në vise tjera të shqiptarve, tendojmë t'i mbajmë pleqët deri sa të jenë gjallë afër vetë, jo t'i dërgojmë në për nursing homes apo në për shtëpijet të pleqëve si i quajmë ashtu. Për njerë kjo ndryshoj dhe këta njerës gjendën në një pozitë të për të rëndë, ku as familjet e ty në përveç me video chat ose me përmes të Viber nuk kanë mundën të komunikojnë. Kur kanë familjarët afër, situata është pak edhe më e thjeshtë, por kur ata jetojnë vetëm, situata ndërlikohet, tash më tepër që ata nuk kanë dhe përdorues, njohës të përdorimit të rrjeteve sociale. Si e keni përballuar ju të realitet? Po, ka qenë mjaft i vështirë, edhe ende tenton të jetë i vështirë, sepse ju shumë mirë përmendet gjenerata që janë relativisht të shtyra, mosha 75 vjeçare e sipër, ende nuk janë edhe aqë shumë konform të përdorin mjetet e reja digitalit, të cilën nga njerë edhe neve në shkaktojnë probleme lema gjeneratat më të vështira. Mundëri me paramendu se si një plak ose një plak e cila jeton vetë, e cila ka pas burimin e vetëm e ka pas një vizit njërën në muaj, apo njërën në dy muaj, tre muaj, apo edhe në javë, për njërën ndodhët e vetëmuar, dhe edhe ushqimi i shkon të dera, e nuk mundet të largohet prej shtëpisas, nuk mundet të baj asgja. Së që kjo ka qenë shumë vështirë, edhe ende vazhdo të jetë shumë një gjendje e rëndë sociale, gjendje e rëndë emocionale. Shumë njerëz kanë të kaluar dhe kanë kaluar në gjendje depresive të rëndë, cila është dashur mjeku në mënyrë medikamentoze. Në raste të tilla, si kërkohet ndihma e mjekut familjes? Po, në raste të tilla, nëse pacienti është nën karantinë, që është atëherë mjeku i familjes e bën vizita përmes videos, përmes Skype, ti kemi edhe platforma tjera të cilët jemi duke i përdorur, që janë të akredituara për qeverisë që të mbrohet identiteti i pacientit, po prapse prap ka problemet të caktura, nëse pacienti është në shtëpi të pleqve, apo në nursing home, atëre motrat medicinale janë ato të cilat me iPads të tyre, apo me telefonat të tyre na mundësojnë neve që të bisedojmë me pacientin, të shohim çka mundemi të ndihmojnë, çka janë problemet e reja, pastaj japim urdhnat verbale me të cilat në zbatohen aqë sa edhe mundën të zbatohen. A mund të vendosni ju një diagnozë online? Varet për çfarë problemi është, ka shumë problemet mjekësisë të cilat mundën të diagnostifikohen edhe online,
sepse me të vërtet diagnostifikimi I një gjendje është më shumë se 70% në histori. Do të thonë me fjalët e pacientit, kur I pacienti përshkruan simptomat, është mjaft është e fuqishme nëse ke kohë me ndëgju dhe ndëgjon me vëmendje, kështu që për shembull infeksionit e rrugëve urinare, infeksionit e veshit, infeksionit e fytit, infeksionit e mushkërive mund të diagnostifikohen edhe në mënyrë online. Pastaj gjendjet të ndryshme patologjike në lëkurë gjithashtu mund të diagnostifikohen një pjesë e tyre online. Po ne kemi edhe mundësinë se nëse vetëm edhe dyshoj diçka që duhet të diagnostifikohet atëherë përmes klinikës sime e api autorizimin të në administratë që të përgatiten dokumentat që pacientit të merret të dërgohet për incizim të mushkërive apo për ultrazo apo edhe për CAT scan, për CT të trupit nëse ka nevojë. Analizat e gjakut I urdhnoj në mënyrë online, pacienti e din, pastaj neve I dërgojmë me fax, I dërgojmë në laboratorin I cili është afër shtëpisë të pacientit. Laboratori e kontakton pacientin, pacienti I bën analizat nga njerë kur nuk mundën të levizin, laboratori I ka dhe ekipën mobile, e cila do të shkoj dhe ta merë gjakun për pacientit dhe ne çka duhet të bëjmë është I përcjellim analizat dhe të shohim si është puna. Mund më të regoni pak për origjinën tuaj, ju doktor të jetë nga jeni me origjinë? Unë jam nga Prishtina, me origjinë. Jemi nga Prishtina. Shqiptarë, po. Po, por sa vjetë keni këtu që ushtroni aktivitetin tuaj si mjek? Në Kanada që 11 vjetë jam duke ushtruar, sepse procesi I nostrifikimin të Kanada është tepër I rëndë zgjatë shumë, është mjaft I shtrajt, po që 7 vjetë jam në Kanada tu duke punuar si mjek, jo që 7, që 11 vjetë jam duke punuar si mjek emergjensës, edhe mjek familjar, kam specializuar mjekësi familjare, so në të dy drejtimet. Të jesh mjek emergjensës, mendoj që nuk është një gjë e thjeshtë, apo jo sidomos në rast pandemie. Çfarë e di çka do të pyetësh, po shumë ka qenë vështirë, më vërtet ka qenë vështirë sepse në emergjencë pacienti nëse ka nevojë më pru pacienti, ambulanca do e bjen në emergjencë pambarësisht a ka ndonjë indikacion që ka qenë I ekspozuar në COVID apo jo. Në fillim neve nuk kishim aq shumë përgatitje personale, po mbrojtje personale që jetojnë ta PPE, kështu që filluam të racionalizojmë maskat, të racionalizojmë krejt ato veshjet për më të mbrojt deri sa filloj procesi I prodhimit të tyre. Ka qenë një situatë shumë e rëndë për një kohë të gjatë, unë kur kam shku në shtëpi, I kam ndru tesha në garaj, e s'kam hymet njëta tesha në shtëpi, sepse unë kam edhe familjen time që është dashë me mbrojt. Pastaj shumë aspekte tjera, mirë po emergjensa ka qenë, është e rëndë edhe pa pandemi, me pandemia e batë edhe ma shumë. Shpeshe ku flasim për pandemin dhe kryesisht kur orientojmi drejt shteteve shqiptare, si kurse Shqipria dhe Kosova, mediat, specialistë të fushës, ngrenë diskutime në lidhje me faktin që këto dy shtete janë jo shumë të fuqishme në anën ekonomike dhe shërbimet që u ofrojnë pacientëve që kanë nevojë sidomos në rastit me COVID-19 mund të lënë vetë për të dëshiruar. Ju tani që mund të bëni edhe krahasimin e dy botëve, si mund të thuash, të realitetit shqiptare dhe të realitetit mjekësor aty në Kanada, mund të arrini edhe të jepni një gjykim edhe më të shëndosh dhe më të sanë. Shpeshherë ofrimi I shërbimit të urgjencave edhe I shërbimit të dur ndaj pacientëve domosdoshmërisht varet nga realitetet ekonomike të vendeve përfaqësuese apo ka dhe diçka tjetër? Unë kam punuar edhe në Kosovë si mjek, sepse normalisht atje kam kry mjekësinë, pastaj kam qenë në trajnime të ndryshme në Gjermani, në Zvicër, edhe
edhe me faktin se tani punoj edhe në Kanada. Është pa diskutueshme se nuk ka mjekësi pa ekonomi. Ajo është pik. Aty nuk ka kurfar diskutimi se mjekësia moderne varet nga shumë, varet nga mjetet, nga instrumentet, varet nga fuqia punëtore e trajnu. Në Kosovë dhe Shqipëri, vullnet të fort ka për mjekësi, ka individual që janë të shkëlqyshëm, të cilët shumë shpejt ishin adaptu ku do tjetër në botë të punojnë. Problemi është sistemik, problemi është që të marrë rast konkret, kur të ndodhin zgjedhjet në Kanada, se cila parti e ka numër një, e ka healthcare, e ka shëndetin, në thonë mjekësin. Se cila parti mas pari fokusohet dhe munohet me ba propagandë se si do të ndihmoj shëndetësin, si do të ndihmoj mjekët, si do të ndihmoj spitalet. Ba në zgjedhjet në Kosovë dhe në Shqipëri dhe askush nuk e përmend mjekësin. Do më tonë, mund gën ai disponimi sistematik që të konsiderohet mjekësia si diçka që është e nevojshme për tërë popullsinë, për krejt një këmb. Normalisht tu e shtu faktin që edhe Shqipëria dhe Kosova ekonomikisht janë shumë larg prej shteteve të cilat japin me miliarda dollar. E kemi mjekësin ku e kemi, mirë po prapë se prapë unë një shumë kolegë, kam marrë pjesë në për simpoziume në Kosovë, edhe në Shqipëri kam qenë, e di që vullnet jo shumë i fort, po vetëm e vullnet të fort punët nuk kryen në mjekësi patkesisht, duhet me pas qëndrim prej kryeministrit e në kryetar të zbresisht e poshtë që të kemi një qëtojnë ta systematic approach që t'i afrohemi dikun mjekësis moderne dhe të bajmë diçka më shumë. Të na edhe mungon edhe një diçka e madhe, shumë spitale këtu në Kanada e kanë regjistrin listën e njerëzve të cilët kontribojnë në mënyrë të vullnetshme, kontribojnë shumë atë mëdha të tholave që të mbahet sistemi i mjekësisë sa më i fuqishëm. Të na e nuk ekziston, në Kosovë nuk ekziston. Nuk e di për në Shqipëri a ka donacionet të mëdhaje për spitale, po e di që në Kosovë nuk ka donacionet të mëdhaje. Ka të vogla e në simbolike mirë, po nuk kam dëgjuar kur që dikush i ka dhënë 2-3 milion euro në Kosovë për një spital, për më bani spital më i mirë, sepse nuk e kemi ende atë mentalitetin që mundemi të bajmë ashtu diçka. Ju në përgjithshmërinë tuaj të punës, përveç pacientëve që janë kanadesë, mund të ketë rënë rasti edhe të ofroni ndihmë edhe pacientëve që janë me origjinë shqiptare apo shqiptarë që jetojnë aty. Kryesisht në gjithë këtë komunitet shqiptarësh që jetojnë në Kanada, tani aty ata mund të jenë të disa shtresave, janë shqiptarë që kanë lindur në Kanada dhe kanë statusin e besit, ka shqiptarë që sapo kanë mbritur në Kanada dhe mbase ende nuk janë përshtatur ende me mënyrën e jetesës apo ende nuk përfitojnë nga legjislacioni i trajtimeve mjekësore, sepse çdo shtet ka edhe rregullat e veta. Zakonisht në të gjitha këto kategori personash, flasim të origjinës shqiptare, si vepron shërbimi mjekësor kanadez për t'ju ofruar ndihmë, edhe pse ata mund të mos jenë tashmë të rregulluar. Kanada është po. Kemi praktikisht thuhet në Kosovë. Shiqo, Kanada është ka një qëndrim të shkëlqyshëm dhe një sistem të shkëlqyshëm, se në Kanadë ekziston një grupacion dhe një mbules shëndetësore për njerëzit e cila quhet interim health. Do të thonë shëndetësia e përkohshme derisa ata të marrin librezën shëndetësore i cila imbulon të gjitha. Pavarësisht që është vetëm e përkohshme, ajo prapë se prapë imbulon të gjitha shërbimet, imbulon të gjitha medikamentet, kështu që nuk ka ndonjë farë dallimi prej atina që ka në shëndetësinë kanadeze dhe prej atina që është duke pritur të marrë në shëndetësinë kanadeze. Natyrisht ne jemi popull i emigrantëve, ne kemi të gjitha shtresat e emigrantëve këtu në Kanadë, dhe
Kam shumë pacienta të cilët janë shqiptar, po kam edhe pacienta në për prej krejt pjesës të Ballkanit dhe Evropës, duke përfshirë edhe italian që kam shumë në klinik. Paka shumë mentalitet që është i njëjtë, është një lehtësi shumë e madhe për çdo pacient kur e ke mjekun i cili e fol gjuhën tënde. Dhe ka një kënaqësi të madhe natyrisht, sepse neve e kuptojnë një tjetrin më ndryshe. Por juve ju prezentuar që do të realizojnë një seminar falas për të gjithë grup moshën e tretë, në lidhje me mënyrën se si do të përballojnë pasojat e COVID, por dhe vetë COVID, nëse ishin të prekur, si e pritët këtë ftesë? Dhe pse pranua të bëheshi pjesë e këtij seminari? Vërtet, unë seminarin e pare kam bërë për shtypjen e gjakut, hipertensionin në të moshuarit. Për këtë seminar ende nuk kam marrë ofertën zyrtare, po normalisht se do t'i përgjigjem nëse duhet. Kjo është një realitet i ri të cilin ne duhet ta kuptojmë. Edhe që thojnë në çdo tragjedi ka diçka dhe pozitive që del. Tragjedia e Covidit na ka bërë tani të lidhemi sikur më parë ndër vete. Për para kemi pas organizime që kanë qenë shqiptarë për Kosovës ose shqiptarë të Shqipërisë, në një rallje mi babashk. Tani kemi këto seminare në të cilët kemi shqiptarë të cilët marrin pjesë edhe prej Samsungit të Turqisë, që është në pjesën veriore, lindore të Turqisë, që është në afër me Kinën, edhe prej atje e në lajmëru. Kështu që vetë fakti pse ne do të organizohemi, do të komunikojmë në këtë mënyrë dhe në gjuhën shqipe do të bëhen disa ligjërata, disa seminare ku njerëzit e moshave të ndryshme do të kyçen dhe do të ndëgjojnë këshillat e mjekut apo këshillat e sociologut apo këshillat e psikiatrit, kudo që të jetë, është një përparësi tepër e madhe sepse këta njerëz kanë nevojë për ndihmë, kanë nevojë për këshilla. Kur e marrin këshillën prej neve është pak më ndryshe se kur e marrin këshillën prej familjes. Unë kur e mora ofertën kërkesën e parë për hipertensioni, tregova rrugët se edhe pse kam qenë tepër në zonë, se jam tepër në zonë me emergjencë, unë do ta përgatiti dhe ja dola përgatita, pastaj pas pak problemeve teknike arritëm që ta mbajmë. Kaloj shumë mirë. Aurela Gaço ishte musafire nderi, ka kënduar disa këngë shumë të bukura që ka qenë me të vërtet mrekulli, vetëm të shofish ashtu, dhe ka pas një numër të madh të njerëzve të cilët kanë marrë pjesë. Juve, doktor, çfarë mendoni për moshën e tretë? Cila është pamja juaj? Mosha e tretë është duke ndryshuar, sa po ndryshon edhe mjekësia. Për para të na, mosha e tretë ka qenë në Shqipëri e në Kosovë, para 30 vjetë kemi menduar që jenë moshën e tretë në moshën 60 vjeqare. Ta një në kom pacientat të cilit janë 85 vjeqare, ata shkojnë regulisht në gjim, shkojnë me lujt golf, ende kanë licensat e kerit të cilit janë aktive, jënë shumë aktive, udhtojnë shumë. Kështu që mosha e tretë ka ndryshuar ai dispozicioni që kemi pasur para se tani kita dhe djetë dhe vetëm duhesh të ullesh të presësh kur do të ndodhë me e keqja, ai ka ndryshuar njëherë për gjithmonë dhe po ndryshon edhe në treva tona, po ndryshon edhe të kulturat tona, sepse nuk do me thonë pa tjetër pse e ke diabetin apo pse e ke një smundje kronike të mushkrive që tash të ja përshdoar nga jeta. Kam pacientat të cilët e kanë oksigenin portable, e kanë në shpinë dhe shkojnë e udhëtojnë ku të dojnë shkojnë me oksigen, edhe pse kanë smundje të rëndë të mushkërive, prapë se prapë jënë funksional, dalin me ble, shkojnë mushetit, dalin shkojnë për shtetet të ndryshme, me të në drejtën edhe marrin pjesë, bajnë punë vullnetare si shumë. Sa bukur. Me eksperiencën që ju keni, me përballjen e përditshme, cilat janë disa nga problemet shëndetësore kryesore me cilat përballet kjo moshë? Problemet shëndetësore me të cilat përballet kjo moshë natyrisht janë problemet kronike. Prej tyre është një diabeti, në 2 është shtypja e lartë e gjakut dhe 3 është osteoartriti, shtë më thonë plakja e eshra dhe dhimbja në eshra.
Dikush ka pas fatë keq, ka pas edhe sulm në zemër, mirë për shumica tyne nëse veç e mbijetojnë atë sulm, fillojnë të marrin shëndetin pak më seriozisht dhe fillojnë të jetojnë dhe të kenë jetë edhe më të gjatë. Pastaj janë problemet akute natyrisht janë ato infeksionet të rrugëve urinare që janë të shpeshta në moshat e shtyra. Pastaj janë ftofjet më të rënda në mushkërisë që janë bronkiti, dhe rëndë njerë i shefa dhe falimentimin e veshkve. Po, këto janë kryesoret. Unë mendoj që njeni prej problemeve tani që është pa, që është shumë ma, po duket me qenë ma akut, është izolimi ose distanca sociale, dhe dikush e përmendi në fillim derisa ishim duke pritur më kyç se duhet të përmendet distanca fizike, jo sociale, se kjo tani ne çka jemi duke bërë nuk është distancë sociale, kjo është jeta sociale mund të organizohet edhe ndryshe. Po distanca sociale, emocionale të pleshtë ka filluar të moshës dështyre ka filluar të ndikojë më shumë tani. Po shpresojmë se kjo pandemi do të largohet dhe fillojnë prapë të dalin, të shëtitin, të shohin familjet e tyre dhe miqtë e tyre. Më shkoni një kureshtje, ju lutem, doktor, basi edhe nga përvoja juaj dhe nga njohuritë që keni, edhe aty në shtetin kanadez, nga informacionet që keni marë, a mund të përcaktohet, dhe më dhe shkenca mjekësore moderne, mund të përcaktohi sa mund të zjasë në periudhë kohore një pandemi? Apo... Deri tani kemi qenë mjaft të fort të aftë të përcaktojmë një pandemi, deri sa ka dalë COVID-19. Problemi me këtë virus është që është shumë, genetikisht është virus shumë jo stabil. Për deri sa afut në kontrol një variant del varianti tjetër. Nuk shpresa më e madhe është natyrisht imunizimi i mbar botës, kur ta mbar botës, mendoj mbar botës, se tani bota është e lidhur shumë në mënyrë dinamike, se për shembull dikush mund të hyjë aeroplanin në Toronto dhe për 24 orë të jesh në Peking, që përpara ka qenë e paparamendueshme, do të thonë çka do që të kesh më rreth 24 orë e çet 3 kontinente më andej. Kështu që shpresa më e madhe do të jetë të kryejmë vaksinimin dhe shpresoj se do të bëhet ajo brenda 6 muajve të ardhshëm dhe të gjejmë një antiviral i cili e shkatron këtë virus, sepse vetëm vaksinimi do të jetë vështirë që ta mbuaj këtë virus. Sepse prapo ndryshon, e ka shumë është jo stabil në gjenet e tillë, po kemi tepër shumë varianta. Ne edhe me grip kemi varianta, dhe i parashikojmë ato variante, zakonisht prej sezonës të kaluar, i parashikojmë cila variante do tjetë ma e bizotruar në vitin e arshëm dhe ashtu edhe përpunojmë vakcinën. Me këtë virus është e pamundur, sepse mbrenda 2-3 javë ke 3-4 variante, 10 variante të ndryshme. Mirë po, prapë shpresoj se të marë parasysh rrezikun që paraqet për sistemin global edhe financiar edhe ekonomik edhe shtetëror, shpresoj se do të gjendet shumë shpejt banat ose ilaçi efektiv për këtë virus. Njerë për njerë nuk mund të paramendoj asgjë, nuk mund të them asgjë, fatkesisht. Nuk mund të parashikohet, apo jo? Jo. Periudhore. Ndërkohë vaksina e shkurton zgjatjen e kësaj periudhe kohore të paparashikuar? Po do ta shkurton zgjatjen e para, so, vaksina nuk e ndal virusin, po ndal morbiditetin ose ndal fuqinë aty në virusit që shkaktoi më shumë vdekje dhe që shkaktoi smundje të rënë, dhe sa më shumë që smundja rënë ashtu pacienti bëhet edhe është edhe më infektiv. Kështu që vaksina do ta e kanë gadalsuar për hapjen e tina, normalisht për ato variantat të cilat është efektive vaksina, se momentalisht kemi shumë variante, ndoshta ka dhe variante të cilat nuk e dim. Mirë po, vaksina është vetëm njëna pjesë algoritmit këtu. Vaksina neve duhet derisa të shpallet i pavlefshëm ky virus, derisa të mbuhet plotësisht
distancën fizike do të duhet të mbajmë, dhe maskat me siguri do të jenë në efekt për një kohë të gjatë. Ndërkohë, doktor, më bëri përshtypje një ndër temat që ju keni paraqitur në seminar, kishte të bënte pikërisht me pagjumësinë dhe ndikimet psikologjike dhe komplikacionet e tjera. Me sa duket pagjumësia është një problem i moshës së drejtë, por kemi kuptuar që periudha e pandemisë dhe sidomos COVID-19 e ka përkeqësuar këtë problem. Opinioni juaj cili është? Po, COVID-19 e ka keqësuar këtë problem. Tash, të flasim për pagjumësin. Pagjumësia në moshat e shtyra është multifaktoriale, ka shumë faktor që ndikojnë. Dhimbja në trup dhe në eshtra, dhimbja e muskve, dhimbja në eshtra për shkak të artritit, është një prej faktorve. Faktori tjetër është se në mënyrë të pavetëdijshme frika nga pleqëria rritet, kështu që njerëzit janë e humbin gadal atë aftësinë për me ra në gjumë dhe me pas gjumë i cili është gjumë i pushushum. COVID-19 që e ka rritë ankthin, e ka rritë pasigurinë, e ka rritë çdo formë të jetës sociale e ka bërë më të vështirë. Edhe normalisht se përderisa përpara stimulimet që moshat e shtyre i kanë pas të dalin e të hecin, të kalojnë një natë, të rinë dukur me familjet e tyre deri në orën 11 të natës, pastaj të shkojë të bie me fjetë dhe të ketë një natë të bukur edhe pushushme, ajo mu momentalisht nuk ekziston, sidomos nëse janë të ndarë në objekte të veçanta të banimit. Po pastaj që ka ndodhë me pagjumësinë, pagjumësia rritë shtypjen e gjakut. Shtypja e gjakut e rritë pagjumësinë. Kështu që fillon një cikël i cili është shumë vështirë të ndërprehet. Natyrisht gjendja e rrugëve urinare në moshat e shtyra është edhe një faktor tjetër që indikon se në moshat e shtyra këto mosha duhet të ngrihen 3-4 herë në natë për të urinuar dhe çdo herë që të ngrihen duhet prapë të mundohen të flajnë. Dhe ajo është prapë ajo vetëm është një gjumë shumë i çrregullt që shkon duke u përkeqësuar. Dhe së fundi do doja të dija opinionin tuaj në lidhje me këto seminare, me këto nisma të bukura që kanë një altruizëm brenda, seminare të cilat tani po realizohen edhe nëpërmjet platformave të ndryshme, një ndër to është platforma Zoom, një mënyrë komunikimi e panjohur deri para pandemisë, por që ka dalë shumë efektive për të realizuar edhe seminare domethënëse me shpjegime të holësishme sidomos në fushën e shëndetit dhe jo më pastaj edhe në fushat të tjera të jetës, por përqendrohemi te shëndeti i cili ka të bëjë drejt për së drejti me vetë ekzistencën e njeriu. Ju si mendoni, doktor, të tilla seminare ndërtojnë vërtet personat që marrin pjesë dhe në rastin konkret personat e moshës së tretë? Po shqiptar, kjo është shpërblim i dyanshëm. Kjo është problemi i dyanshëm. Sa përket personave të moshës së tretë, çdo fjalë në gjuhën shqipe, çdo seminar në gjuhën shqipe që e marr vëmendjen dhe ja uzon kurreshtjen dhe ju mëson diçka të re, është mirë se ardhur. Sepse mos harrojmë dezinhibimi apo mungesa e komunikimit me njerëz të tjerë në moshat e tretë është njëni prej rizicheve më të mëdha që moshat e tretë të pësojnë smundje të mendjes apo demensha që tojnë, të kanë Alzheimer's, të kanë smundje të ndryshme të cilat kanë të bajnë me kujtesën apo haresën apo mos aftësinë e tyre të komunikojnë në shtëpi. Shpërblim për neve profesionistëve është se ne po ofrojmë shërbime edhe ashtu mjekësore të njerëzve në shtetet ku ne ma nuk ka kënësi me amadhe se të jesh në gjendje apo të kesh mundësi që sa do kudo, sa do pak një kujdes, një këshil apo një shërbim të bëjsh edhe për popullin tonë. Ne jemi të shpëndarë për gjithë botën, jemi popull i vogël, për jemi shpëndarë për gjithë botën. Kjo me vërtet është lidhje fantastike, sepse mund të majmë komunitetin, mund të jemi të lidhur si komunitet.
jo pa tjetër të presim të madh një koncert dhe të shifemi të takohen shqiptarët të Shqipërisë, të Kosovës, të Macedonisë. Tani mund të takohem të gjithë. Tani edhe nuk ka dhe shumë ndikim aftësia ekonomike, sepse për disa evenemente që ndodhin, normalisht nuk mund në të gjithë të përballojnë kushteve ekonomike të një pjesë. Mirë po, në ditë të sodit, kushto që jeton jashtë, po edhe mbrana në Shqipëri, në Kosovë, e ka një mobil të mirë, që ka Viber, që ka Zoom, e ka një laptop, e ka një kompjuter dhe mund të jetë pjesë përbam se e krejt këti sistemi kësaj iniciative. Si unë djetë ju që morë pjesë në një seminar internacional, sepse pjesëmarrësit në të ishin pëthuajse nga gjithë bota, apo jo? Po. Shqiptarë që jetojnë në vëndet të ndryshme të botës, të grupë moshës të drejtë, që bën pjesë e seminarit. E kështë menduar në njerë që do ishit lektor i një auditori të tilë? Jo, për ndërë, jo, s'ka qenë diska pjesë rip se kam qenë shumë nxënë dhe unë s'kam pas kohë të mirë me këto, të kem kohë të gjej kohë të mendoj për këta dhe se kam menduar si ide e mirë, po Besa është gruaja ime kur ajo më tregoi mua se ka qenë në kontakt me Rukin dhe me kryetarin e shoqatës, më tregoi për këtë dhe më pyeti ta mundesh me gjetë kohë, thash po, natyrisht se do gjej kohë dhe me të vërtetë jam i impresionuar. Ju falenderojmë nga zemra që jeni bërë pjesë e një komunikimi të tillë, duke ndihmuar shumë bashkombësitar, të cilët tani janë në këtë moshë që quhet mosha e tretë, një moshë e cila ka bukurinë e vet, sepse ka brenda dhe përvojë, një moshë që mund të jetohet edhe pse ke dalë në pension, sepse në Shqipëri dhe në Kosovë ekzistonte ideja dolën pension tani mbaroj çdo gjë. Por tani fillon një jetë e re. Je i lirë për të bërë më shumë gjëra, apo jo doktor? Ashtu është krejt esenca e asaj, është bashkë aty. Ishte e kënaqësi që ishit në komunikim me RBK TV, të nderuar shikues të RBK TV, isha në bisedë me doktor Agron Alija, mjek familje dhe profesor i jashtëm në një universitet shumë të njohur në Kanada. Ai është aktivitetin e ti, sikur se u shpreh vetë prej disa vitesh. Ishte kënaqësi, doktor, që ishit me ne. Kënaqësia ime dhe faleminderit për ftesë. Kalofshi mirë. Faleminderit. Natën e mirë. Gjithë të mirë. Gjithë të mirë.